Muaviu ka pas dy gjenë, Jezidin dhe Amrin. Njëni ka qenë, Muaviu ka pas dy gra, njënën qytetare, njënën fshatare. Këtu nuk është fjala për qytetare, fshatare, por rasti ka qenë ki. Muaviu më afër e mbante Jezidin, i cili e kishte nënën fshatare. Ai tjetri kishte nënën qytetare. Ajo qytetari e thot Muaviu, çka je të bati? Thot atë birin e fshatares po e mban afër, gjallin teme në la. Ajo bëhet xheloze pse gjalli jasaj e janë shkalun. Muaviu ka qenë i mençur. Tha eja një ditë, tha, ullu, unë kam me bisedu, ti vetë keme gjuku, vetë keme marvesh. Edhe i drejtohet Muaviu birit asaj, qytetaris. Tha ti, qka do në prej mu bebi? Mbret? Baba tha, unë e du, tha, një vijë të mirë. E du një karë shalet mirë, armë për gjueti, dhe me ma gjetë një nuset mirë, me ma bo një darsën të madhe, që këto tha jonë kërkesat e mirë. Mirë. Ju drejtuat i qetri, tha ti qka do në prej mu? Tha baba nuk du as vijë, as armë për gjueti, as karë shale, as darsën të madhe, unë du të më mbash afër të më mësojsh, kur të vdesh ty, ta zovendi. I tha, asaj, nanës gjallit lasdru, ta litur. A e po tha gjallit jetë shka po? Avantur. Ne, a du më tjetëm jetë avanturisti, apo du më jetë që zonë vendin dikuj? Ato qërë ma të vjetër dihet qëfar pune kanë bon këtu pari, dihet qëfar ja ka mundësu, koha. Ndërsa ju që vini mrapa, duhet t'i zalemësonin në punën e tyre, po duhet t'jeni në shkollë, duhet t'jeni të shkolluar, në fakultet, në sanat e mromi, ku do që tjetë amën me ndrupa. Do t'a përfundoj vëzër të dashur me një rast, që të marim shembull për rinin tonë, se qka duhet të banë. Ju e dini, muslimante e kanë sundu Spanjën 800 vjetë. Muslimante e kanë sundu Spanjën e sodit, Andaluzi kanë thonë, 800 vjetë. E kanë ndërtu, e kanë zbukuru 8 shekuj, jo 8 vjetë, 800 vjetë. Pastaj jo ushtin fesatin me zvete, si që janë të nashti fesatin neve, musliman me kafina, a gjdo here, i një fesatin mrenda, e luftun një një tjetrin, u dopsun, edhe qka bon, disa i persekutur, disa i pran, disa u kërgosën, por njëmit një far Abdul Melikut fundit i cili ishte në Gërnata, në qytetin Gërnata, i thanë ti mere familjen edhe ikë. Edhe e morë familjen edhe hipi anijes, e kishte nanën plak 90 vjeqarë. Edhe kur e këthi shpinë në Gërnatës, filloj me qarë. Nana e vete kapi për gjuksi. Nana, më burnesh? Shumë grajën burneshe, shumë burra, si unë as gra as burra. Subhanallah, s'ka mund veti. Nana e kapi për gjuksi gjallin e vetë dhe tha, pse po qarëvi? Tha, pse të mos qaj nëna ime 800 vjetë e kemi mbajtur, e tash jala marmiku. Tha, mos e qani si gratë, pasi se vytët si burra. Gruja. E ne tash qka bëjmë ovdhe? Ne umbidëm të qaj. Ato vrasin në qaj, ato vran në qaj, ato resh për shpijat në qaj. Jo, më po shkohet për të qaj, më shkohet për të punu. Por erdi koha që ato të sulmojnë Spanjën, bon një analizë, qunë sociolog. Para se të sulmojnë ushtarakisht, të studiojnë populatën, rinin. Të shku rrugës, e pa një gjallë, me një qosh ati, po qallë. Undale me pytën, një gjallë i ri. Tha, pse po qallë ti? Tha, hesë në mërë. Tha, jo du me ditë pse po qallë. Tha, qaj se kom pas gara, si Afizi që ka marrë pjesë në gara kuranore, e kish pas gara në hadith të Buhariu. Kush din ma shumë hadithe, kush e kam su përmenç Buhariu. Kanë pas gara, Buhariu në kanë po përmenç, po ki ka hum në gara, sa ne ka fitu vendin e pa. Tha, kom hum në gara, prandej qaj. A di shka thanë me zvete, ajde shkojmë. Ajde shkojmë se, deri sa qajnë për dituri, për Buhari, nuk kemi të gjenë. Ti sulmojnë. Kthehen për sëri, kur vinë e gjenë njonin të qajnë. Tha, pse po qajnë ti? Tha, kom hum në kimi. Kanë bo gara në shkencë, në kimi. Tha, edhe mo që është. Kur këthin për sëri, e gjetë njonin me një qosh po qajnë. Tha, pse po qajnë? Tha, qajnë puna i. Edhe një, pse po qajnë?
Tha qaj mërë se kom pas një vajzë, tha, që një kod gjatë kemi hez bashkë, tash më kalon, mu e ka marrë një qetë. Mirë, pas kam ri puna me qa burrat, për... Hadi? Njoni kish dalë në të balkon, tha për qanë. Dhe i tha njoni, pse po qanë, me tha më ka rëgruje. Tha, po mirë, të ka rëgjë, po tha, unë jam burra, mos qajë. Qa si burra, a jam burra, po ndryshë, mirë, burra. O vlezër të dashur, dertet tona jënë me di, po s'ka marrë me qaj dertet me përkujtu bashkë me ju, se ne jemi në rrugë të mbarë, inshallah, vetëm në duhet të aktivitet. E si do qoftë, qashtu si kurash, ne në islam e kemi një bindje në kaderin e Allah të gjelal dhe i thojmë çdo punë kur ndodhe ne duhet jemi të përgatitur. Po që se ndodh diçka, siç na ndodhi, atëherë duhet të thonë hajri, inshallah. E dini këtë rastin hajri, po më tërgu shumë herë. A të thema e dini, apo? Hajtë, atër qatine që se kanë ndëgju. Njeri ishte kon një mbret, e kështë pas një këshiltar të menqur, dhe qdo herë kur i ndodhte diçka e pa përqysh me mbretit, ki këshiltari thonë të hajri, inshallah. Hajri, inshallah, hajri, inshallah. Ndë njëherë si a konte mbretit, ama kje binte, hajri inshallah, ku edhim, asa në të krahu shejën, va hajru lëku. Ka gjasa që një punë ti nuk të kandet, nuk të duket mirë, ama në bas asaj në shefet hajri inshallah. Ka ndodhë me kaderin Allahu në gjela. Andërsa unë kur e lipi, atër s'ka qëfar hajri, ama kur ndodhën për Zotit, atër ka dërë Allah, hajri inshallah. Mirë po një dit dalin në gjëti, edhe mbretit duke gjujta ti, bjerë një thumë për ja qaron sini. E lem me një sinë. Kur e shekë shqiptari, tha mbret, tha, shkoj sinë, hajri shabë. Tha, e në kësaj hajri, thonë. Ti tha, lunë me mua. Merë një, tha, që një në burë. Men një herë, bolë ma. Kur e marin ato gjandarët, ta që në burë, u këthi ka mbreti, tha, hajri shabë. Në burë ka? E, tha, hajri shabë. Shko, e që në burë, mbreti, jeton që shto disa ditë, dirë përsëri në gjëti. Kur delë në gjëti hinë si fella të mbrajnë dhe dikun në malë, atje ka njërës tegër. Gërdimi që ka njërës tegër në malë, unë në Australi, i kom pa njërës tegër, vallaj me helikopter ju hudhë që ju shkim ato hiqën, edhe pse, fëshin këto jenë tegër. Po dhe ato njëve në logaritin tegër. Pse a nuk ka tegër në qytet, ma tegër sa ato në malë. A i kryetari Siris, a nuk është jegër? A i Egiptit, a nuk është jegër? Do atje të nërë në fotela, nuk jënë tegëra. Vallaj, ma tegër se tegër. Mirë po e kapin ato e zanë dhe e qënë të mbreti atyre, sa e kish pas ditlindjer dhe kish pas zakon, por ditlindje të athere një kurbana më pi tegëri. Kënë në këtanë. Edhe ja qënë ati, kur ja qënë, tha që e kemi zanë njonin të bëjmë kurbana, i kur e këshirë, tha jeni në mentu. Aha, po kime një sy, tha zbanë për kurbana. Të shojni, alhamdulillah, e shojni. U kur ta lisë, erdi të shpija, tha Allah, a i të veqevin burga gjenë. Kur më tha hajt, u vidhno dhe e burgosa. E pa pas tamon, ta kisha pas synin, kishte shku kryet. Elhamdulillah, tha, o zot, shikir. A duhet me thonë shikir, që ta shko shikir, vo nuk ka kujtu. Shkoni tha bini atë kënde. Kur e bina, e sa e po mbretin, tha hajri inshallah, tha se ke harrua. Tha, jo baba mbret, hajri që më këthi. Tha, mora e fjalla i të tha, me të vërtet më dulë hajri, tha, që u idhnova të burgosa, tha, më dulë hajri, atë të rikoj rastin. Baba mbret, tha, hajri, shë, tha, mirë be, tha, mbreti, tha, unë e kom të qapë, se kjo që kam ndodhi mu, me të vërtet më ka dalë hajri. Ama ty kur qova në burg, tha, kur thash merë një gjandarët në burg, ti tha hajri në burg, qëfar hajri në burg? Mbret, tha, shumë e letër, si e letë. Tha, mos i shakon unë në burg, i shakon me ty. E të kishin shu ty, kishin marë mu. Tha, elhamdulillah që kom konë në burg. Po valla, si shkon në burg, ku i shkon? I shkon me mbreti. E si ta kishin shumë mbreti, që dhe boshin? Dhe një kishin kjeti shkon të kryet. Po burgu tha ma shpëtuj kryet, elhamdulillah. Pra hajr, inshallah. Edhe punën tonë, çdo sent inshallah hajr, ama hajrin ta kërkojmë pre Allahu në gjelat me punën tona serioze, të sinqerta, e sidomos rinia jonë e bekuar. Unë ju uroj këtë sukses. Unë kam bindje se ju një rrugë të mbarë.
edhe alhamdulillah besoni që unë kam bindje se bereqeti i këtij dini është e ju. Allahu ju mundsoft edhe më mirë të organizoni. Allahu ju mundsoft inshallah që një objekt për xhamin ta bleni, boni pak gjuhë, boni pak kontribut që radhëve tjera inshallah të na lemroni se ju e keni bleni xhami e që u bëjmë për hajër inshallah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.